në këtë periudhë ku informacioni është shumë i nevojshëm edhe informacioni që është zyrtar është i nevojshëm, i dobishëm edhe na hyn në punë jashtëzakonisht shumë në këtë periudhë karantinimi, por sigurisht që kemi qenë vetë dëshmitar të shumë lajmeve edhe të gjithë informacionit që qarkullojnë përgjithsisht për një moshë që është disi jo mosha të reja që din ku e gjen informacionin, po mosha më të mëdha përqendrohen në Facebook duke hapur linqe ndryshme edhe duke klikuar link pas linku, duke përfunduar në sa website që përmbajnë informacion që në thelb është dezinformim, edhe ndoshta kanë çorientuar të gjithë këtë situatën të cilën po e jetojmë. Shumë specialistë shprehen tani se fake news është po aq i dëmshëm në një nivel që ndron me koronavirusin, me vetë virusin. Për shembull në Kosovë, Komuniteti për Sigurinë Kibernetike dhe Privatësinë konfirmoi se vetëm javën e fundit janë larguar rreth 800 lajme që kanë qenë të rreme. Prej disa ditësh tashmë shumë vende të botës, duke përfshirë këtu edhe Kosovën, që e përmendën kanë kontaktuar fillimisht me Facebookun dhe kanë ngritur pikërisht të shqetësim që është i madh sa i takon lajmeve të rreme, dhe pas bashkëbisedimit Facebook, kompania e madhe, ka krijuar një kanal të posaçëm të raportimit të lajmeve të rreme. Se si qëndron e gjithë historia, edhe cila është lufta në vijën e dytë që bëhet, jo vetëm me virusin, por edhe me lajmet e rreme, fake newsin siç e njohim në këtë gjuhën ndërkombëtare. Ne sot në program në lidhje Skype flasim me dy përfaqësues të Acromax Media që janë Aldor Nini, që është CEO, gjithashtu edhe një prej zyrtarëve kryesorë të kësaj kompanie, Angela Faber, i kemi të dy në Skype këtë mëngjes. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Kënaqësi që t'ju kemi në Skype për të zhvilluar bashkë këtë bisedë që është pa diskutim e rëndësishme edhe në këto ditë në lidhje me të gjithë mënyrën edhe mundësinë që qytetarët kanë për të marrë informacione të sakta dhe informacione që deri diku mund të jenë të rreme apo jo zyrtare, sidomos në një situatë paniku për të gjithë botën si kjo që po luftojmë këto ditë me COVID-19 dhe situatën e koronavirus. Faleminderit shumë për ftesën. Është faktikisht temë vërtet shumë sensitive sot. Po, në lidhje me Facebookun, desha të shtoja një gjë që pavarësisht që lajmet mund të raportohen te Facebooku, nuk është se Facebooku merr masat në mënyrë imediate. Gjithashtu në momentin që unë klikoj një lajm te Facebooku, i cili nuk ka të bëjë themi me koronën, shkoj te faqja e portalit, ajo më hapet mua dhe nga atje pasaj mund të futem edhe te lajmet të cilat për shembull në Facebook janë bllokuar, kështu që nuk është gjithmonë t'ja lejmë në dorë platformës këtë si gjë. Se e kanë ata fajin në një farë mënyrë. Po, nuk janë gjithmonë ata fajtor. Dgjoj, Aldor, le ta nisim me disa këshilla si fillim. Më tej ne patjetër që do të kemi mundësinë që të shohim edhe rast pas rasti situata të ndryshme për të qenë më të qartë edhe për qytetarët. Cilat mund të ishin disa këshilla që vijnë nga ju si ekspert, pikërisht për t'i patur në vëmendje dhe qytetarët për atë se çfarë duhet të kenë kujdes teksa klikojnë apo kërkojnë lajme të ndryshme, jo vetëm rrjetet sociale. Po, sigurisht. Nëse unë jam te një faqe, një portali, atëherë zakonisht në gjithë botën, të paktën edhe në Gjermani dhe gjithë BE-n, është e detyrueshme që ajo faqe të ketë informacionet në imprint. Domethënë, siç e ka gazeta, që është shtypur atëherë në print, në fund fare ka emrin, adresën, NIP-in e kompanisë e cila e boton këtë si gazetë. Çfarë ndodh zakonisht me portalet që përhapin dhe fake news, pasi ato duhet të mqifen në një farë mënyre që mos të bëhen të kapshëm, ato ose nuk kanë fare imprint, ose nuk kanë adres, ose nuk kanë asnjë NIP, ose një emër kompanie, ose një emër personi. Do ta keni parasysh që një gazetë gjithmonë ka dhe një kryeredaktor, dhe zakonisht edhe emri i atij duhet të jetë në faqe. Dhe kjo nuk duhet të jetë një faqe e mçehur, domethënë nuk është ideja që ne jemi të aftë ta gjejmë atë si informacion, por po të bëjmë scroll down deri në fund fare të faqes, ai informacion duhet të jetë ose vizibël, ose duhet të jetë i klikueshëm që të shkruaj imprint ose të dhënat e kontaktit. Dhe të dhënat e kontaktit nuk është një formular në të cilin mund ta mbush edhe i vjen një person në mënyrë. Po, por duhet të jenë faktikisht të gjitha të dhënat e kontaktit të personit. Ky është këshilli numër 1, nëse një faqe ka mangësi për këto si informacion, atëherë duhet ta keni parasysh që edhe shteti vetë, domethënë policia ose entitet edhe privat, nuk është në gjendje të marrë masa kundër asaj faqe. Po flasim për masa gjithmonë ligjore. E qartë. Dhe është tjetër gjë kur për shembull ke është një media si Top Channel që Top Channel është regjistruar si broadcaster, është media kombëtare në një nivel më lart, por
të paktën domethënë në nivelin që ti kesh informacionet e kontaktit, nëse ka një pretendim ligjor, kjo është një gjë që duhet të ekzistojë në një faqe që edhe të ketë besueshmëri nga lexuesi sigurisht. Cila duhet të jetë qasja që duhet të kenë portalet në emër, portalet e ndjekura, duke patur në konsiderat faktin që edhe shumë personazhe me influencë nga më të ndryshmet kanë rënë viktimë e lajmeve të përhapura, të rreme, të marra copy-paste, të shpërndara nëpër të gjitha llojet e rrjeteve apo edhe mediave. Si është situata në këtë aspekt? Çfarë duhet të kenë ata kujdes në këtë shpërndarje duke konsideruar lajmin e rrem? Tani, rreth parë, këtu siç neve i drejtohemi le të themi mjekëve për një betim që ata kanë bërë në fund të shkollimit të tyre për të kujdesur dhe për të pasur gjithmonë shëndetin e këtij pacientit në fokusin kryesor të gjithë operacioneve të tyre, ashtu edhe gazetarët duhet faktikisht të kenë në fokus të gjithë shkaje raportimin e asaj që është e vërtetë, etikën e gazetarisë, duke mos dhënë opinione subjektive, por duke mbajtur gjithmonë gjën në mënyrë objektive. Tani problemi është nga ana një shikuesi ose një lexuesi është shumë e vështirë për ta gjykuar ose për ta diferencuar, sepse një shikues në fund fare mund të ndikohet edhe nga një thirrje që bën një gazetar, që faktikisht kjo thirrje mund të jetë subjektive, mund të jetë objektive në rastin më të mirë, mund të jetë një research që personi ka bërë, mund të jetë një informacion që ai e jep si thua të fundit të saktë tek kundrejt publikut, por problemi është që për publikun kjo është e vështirë. Prandaj gjithmonë gjëja i besohet profesionistit, atij që ka shkollim, ka nivelin e duhur për ta përcjellë këtë gjë tek publiku. Kështu që kjo është pika kryesore. Pastaj publiku sigurisht. Mirë, kjo është një informacion shumë i detajuar që përgjithsisht publiku nuk para e ka. Jo, nuk e ka. Për të identifikuar të gjithë ekspertët dhe specialistët nga ku do duhet ta merrte edhe lajmin. Për të diferencuar një informacion objektiv nga çfarë mund të bëjë konkretisht, domethënë, si mund të analizojë një qytetar i thjesht, një përdorues i thjesht i rrjeteve sociale dhe jo vetëm, pikërisht informacionin ose elementët që e drejtojnë atë tek lajmi i vërtet dhe jo ai i rrem. Në momentin unë do thoya që si fillojnë ata të diferencojnë mediat. Ka media të cilat janë serioze dhe ka media të cilat janë jo serioze. Mediat që janë kombëtare, të licencuara, që janë me të gjitha informacionet të imprint etj, janë relativisht serioze. E qartë. Ndërkohë, zhvendosemi tek WhatsApp-i si mënyrë komunikimi e përditshme edhe e përdorur nga mëngjesi deri në darkë. WhatsApp-i gjithë e dim është në përgjithësi të Facebookut, edhe kohët e fundit po vjet në shënjestër për mënyrën se si po menaxhon dezinformimin në kohë koronavirusi, Platforma është duke u përdorur për të përhapur edhe për të shpërndarë mesazhe që shpeshherë përmbajnë një përzierje të pretendimeve të sakta edhe të mashtruese, të cilat janë përgënjeshtuar më pas edhe nga ekspertët e shëndetit publik, të cilët janë le të themi maja e gjithë këtij icebergu komunikimi. Problemi tani është aq i mpret sa që udhëheqësit botror po u kërkojnë njerëzve që të ndalojnë shpërndarjen e informacionit të pa verifikuar duke përdorur këtë aplikacion, apo jo? Po, problemi me WhatsApp-in është që ka krijuar pak e më shumë brenda një grupi privat një dinamik ashtu si e krijon dhe media, sepse në momentin që një mjet komunikimi përdoret në mënyrë 1-me-1, si për shembull që ka qenë mesazhi SMS-ja, në të cilën grupi i personave është i limituar, nuk mund të shkoj ose nuk mund të përdoret në të njëjtin nivel në të cilin përdoret media. Por në momentin që ekziston mundësia që këto mesazhe me një klikim të shpërndahen te 100 persona, të cilët të shpërndajnë prapë te 100 persona të tjerë, kemi 100 herë 100. Është virusi në vetë. Është virusi në vetë dhe hyn faktikisht në nivelin që mund ta ketë edhe një media e cila kap 100.000, 100.000, 1 milion persona. Dhe gjithmonë do kemi këtë problemin me mjetet e komunikimit, të cilat nuk kanë limitacione të tilla, që të keq përdoren sigurisht për këtë si problem. Tani, informacionin që neve na vjen në WhatsApp, gjithmonë do të shikojmë me një sy dyshues. Për shembull, në qoftë se neve na kërkohet që ta rishpërndajmë këtë si mesazh, zakonisht ka një background jo etik, sepse në qoftë se do ishte një informacion i cili ka vlera informative, atëherë do mjaftonte që personit më dërgonte mua linkun në një media zyrtare,
edhe unë të shpërndaja linkun e kësaj medie sociale. Unë vetë në rast se është e rëndësishme që kjo gjë të rispërndahet tek të tjerë. Po nëse neve po ngelim që të përdorim WhatsAppin për të shpërndarë një lajm, atëherë kjo gjithmonë do të konsiderohet e dyshueshme, sigurisht. E qartë, ndërkohë që në mos gaboj ose më saktë uroj që mos të ketë ndodhur, megjithatë na e tregoni ju. A ju ka ndodhur ju vetë që të jeni viktimë e një historie të ngjashme që ka të bëjë me lajmin e rrem? Jo njëherë, po disa herë, sepse vetë profili i veprimtarisë tonë që merret me distributimin rrjetet digjitale të materialeve, aktualisht ne distribuojmë të gjitha emisionet dhe prodhimet e Top Channel-it, edhe këtë emision. Na ka ndodhur shpesh herë të përballemi dhe duke qenë se jemi ne gjithmonë pala në frontin e luftës që ndalon piraterinë, dhe jemi gjithmonë emri i parë që si thua personi nga krahu tjetër përballet kur i ndalohet përdorimi i një vepre, aty sigurisht lindin lloj-lloj idesh, spekulimesh. Për shembull, kemi pasur një rast që nga shtatori i vitit kaluar, një nga këto portalet, të cilat, domethënë, i mungonin këto informacione edhe në imprint, që është anonim komplet. Kishe publikuar një artikull kundra nesh, duke thënë që të gjitha këto bllokimet për të drejtat autoriale që bëhen nga ne, do të thënë faktikisht janë në 12 muajt e fundit mbi 800.000 bllokime që janë bërë. Dhe nga këto 800.000 bllokime ai kishte marrë 2 raste në të cilat bllokimi ishte bërë me një kontekst politik dhe kanë qenë po materiale të Top Channel-it. Kanë qenë po materiale të Top Channel-it, në këtë rast ishin biletet të Wake Up-it, në të cilën një palë tjetër e kishte përdorur. Edhe këtë na keni bërë, na keni bllokuar videon. Jo. E vajtë videon. Problemi është që tani ta diferencojmë pak se për shkak ti mund të marrësh një video të emisionit për kontekst burimi, por nuk mund ta përvetësosh atë dhe burimi është citimi i burimit dhe mënyra se si citohet burimi ka ashtu siç dhe kur shkruajmë një temë diplomë, ashtu siç dhe kur shkruajmë një hartim, ka mënyra dhe rregulla se si të quhet citimi i vlefshëm. Nuk është thjesht që ti vendos logon televizionit ose në mënyrë të pjesshme, që duken ato cepat e tës lart e topi, dhe ta quajmë kur është cituar burimi. Ishte dhe ai nuk mundet, nuk lejohet. Po, në këtë rast ishin mbuluar me logon e portalit, logoja e Top Channel-it. Kështu që nuk ishte as shënim burimi. Dhe ka një kontekstit gazetarisë, dhe kështu që në këtë lloj forme ka dhe një problem tjetër që është edhe tendenca e portaleve pasaj për ta politizuar këtë çështje, sepse Facebooku dhe YouTube-i japin një mundësi që në momentin që bllokohet materiali nga ne, të shtypësh një sus edhe të thuash jo nuk jam dakord, shkruan një tekst, ai tekst na vjen neve dhe neve e shqyrtojmë, sepse sigurisht mund ndodhin dhe gabime, nuk po e vënë diskutim. Por këto portalet nuk e kishin bërë këtë gjë, domethënë as nuk e kishin bërë dispute atë si bllokim, por në momentin që ishte bllokuar, filluan automatikisht me këtë si lajm. Tani po ta mendosh në lajme, neve dolëm si kompania që bllokon video për llogaritë të qeverisë, domethënë është një absurditet, se ne kemi qenë 2011 me këtë projekt dhe në bashkëpunim me Top Channel dhe janë bllokuar miliona video deri atëherë, deri tani. Kështu që kemi qenë viktime kësaj bashkës së fake news. Çfarë ndodh, domethënë, duke pasur 12 portale ose 15-20 portale të këtyre anonimëve që duken si media në fund të ditës, si media zyrtare, pavarësisht që nuk janë gjithmonë, merret edhe, shikohen pastaj edhe nga mediat e huaja, sepse kompania Acromax Media ka salinë në Gjermani, si kompani gjermane dhe janë interesuar dhe mediat gjermane pastaj për temën çfarë po ndodh në Shqipëri që një kompani po zbraska gjithë internetin për sa i përket videove kundra qeverisë, u fut në temën që po shkelet liria e fjalës së lirë të medias, censur e të tjera. Dhe ishte detyruar, sigurisht që shumica e mediave gjermane nuk e kanë marrë parasysh fare si çështje sepse e kanë parë dhe nga ana e fakteve që nuk ka ndonjë fakt në lidhje me këtë si çështje, por sigurisht të ngeli një media, ishte një media pak më shumë alternative, që ishte vazhdimisht raportonte dhe kundra të drejtave autoriale, shikonte ato si një mjet cenzurimi në botë, sigurisht raportonte kundra nesh, dhe zakonisht këto të gjitha kanë edhe faza të mëtejshme në të cilat ne jemi pastaj të detyruar të merrem me masa, të paguajmë avokatër,
dje për shumë i dërguar thajt medias gjermane, portalit gjerman, letër paragjyqësore, janë gjitha gjëra që kushtojnë nerva dhe kohë. Ndërkohë tjetri me një klikim e bën atë gjën dhe tjetri me një klikim për hap një lajm të rrem. Ne këtë çështjen e fake newsit faktikisht nuk po e hase vetëm sot në rastin e koronavirusit, por ka qenë edhe në rastin e tërmetit, ku dolën lajme që aktivizuan popullin në një mënyrë paniku për paralajmërime tërmetesh konkretisht pa vërtetë. Na ka ndodhur me një klient në po të njëjtën periudhë diku plus minus 2-3 javë nga tërmeti një gjë e tillë që i shkreti kishte dalë në kafe me gruan dhe portalet e kishin nxjerrë sikur që nga me një bjonde evazive komplet si artikull, u detyruam që për pjesën e fake-ut të kryenim raportimet tona. Klienti është Ylli Baka në fjalë. Dhe ne si kompani tani neve shërbimin e ofrojmë kundrejt gjithë klientëve tanë që janë të industrisë muzikës dhe televizioneve. E qartë. Ne si kompani dolëm sikur donim të sulmonim një portal prapë para të politika, aty shkruante emri i artistit të raportimit vet, në prapë të politika, domethënë një situatë krejtësisht duhet të sqaroj edhe një gjë që ta kemi e fundit Aldor. Po, në lidhje me një temë shumë interesante, në lidhje me ndryshimet që ekzistojnë për shembull në Gjermani për të marrë masa kundra fake newsit në krahasim me Shqipërinë, për shembull. Sepse në Shqipëri sigurisht janë marrë masa edhe nga qeveria që po zhvillohen në moment që të ketë një organizatë e cila merret me këto fake newset. Në Gjermani aktualisht ekziston për shembull mundësia që në gjykatë të marrësh një vendim të shpejtë. Ky vendim merret brenda 24 dhe 48 orësh. Kjo sigurisht nga për media. Për media. Përdoret pjesa e mediave nga gjyqtarët. Përdoret pjesa e gjykatës, ekziston mundësia edhe që një portal të kapet sepse informacioni që do të futet në imprint, që sapo e sqaruam që nuk e bëjnë në Shqipëri, në Gjermani është e detyrueshme me ligj. Përndryshe ti po ke një aktivitet ilegal. Kështu që në këta aspekte sigurisht edhe në Shqipëri duhet të ndodhen ndryshime në ligj edhe në zbatimin e tij në mënyrë që të merren dhe masa kundër fake newsit, sepse në fund të ditës gjykata e Tiranës për shembull refuzon padin dhe ky është problemi tjetër, dhe nëse ke një adresë, nëse posta shqiptare nuk është në gjendje të gjejë personin, kaq. Është për koronavirusin konkretisht që nuk na hiq nga mendja faktikisht, sepse edhe një shofer taksie e kishte marrë si të mirëqen nga një portal që shqiptarët janë imun nga koronavirusi, që ka qenë një lajm jo vetëm fake, po i dëmshëm, dhe faktikisht lajmet të tilla duhet të përndiqen penalisht nga ata që i kanë shkruar, sepse ky shofer nuk mbante, as nuk kujdese, as nuk merrte asnjë lloj mase, sepse thoshte ne shqiptarët jemi imun. Më thoshte mua në taksi pse po mbante maskën, sepse nuk e ke lexuar lajmin që shqiptarët janë imun kundra koronavirusit. Këtu arrin fake newsi edhe në lidhje me situatën aktuale të koronavirusit, ashtu ka funksionuar dhe në të kaluar, ashtu do funksionojë në rast se nuk marrim një masë më njëhershme që faktikisht të mos ekzistojnë në këtë lajme. E qartë, 9:30 na shkoi ora 31 po shkoni, jemi goxha vonë. Ne ju falenderojmë të dyve që ishit në Skype për programin tonë të mëngjes. Edhe ama kujdes programin. Po, na shihni pak me përparësi, po e dini vetë ju. Nuk u kemi merakun fare. Aldor Nini dhe Angela Faber nga Acromax Media.